Tragedit nuk kanë të ndalur në të tofë. Tragedia e radhës ka ndodhur sot në fshatin Odër, përderisa një 23 vjeçare pritej që të vishte fustanin e nuseris. Ajo ka veshur në të zi tërë familjen e saj, pasi ka ndëruar jetë pikrisht në momentet kur bëi gati të shkonte nuse në fshatin Dubrosht. Krye familjari Aliti asnjëherë nuk kishte menduar se vajzën e tij 23 vjeçare do ta përcjellë për në varr, përderisa ai kishte bërë gati gjithçka për ta përcjellur nuse për në fshatin Dobrosht të komunës së Arcës. Informacionet e para janë se vajza ka ndëruar jetë në orët e hershme si pasojë ndonjë infrakti në zemër ose tru. E gjithë ceremonia ishte bërë gati, dhëndri nga fshati Dobrosht i Tetovës ishte përgatitur që të marrë nusën, por vdekja e saj ka trënditur jo vetëm familjarët e tyre, por mbar Tetovën.